Vetëm pak metra nga rruga Vilës, rehabilituar tërësisht, vetëm pak ditë më parë, gjendet një tjetër rrugë, ajo Tel Haçela, pranë kodër Vilës në lagjën numër 2 në Durrës. Ndër rrugët më të vjetra të këtij qyteti e lënë në harres të plot nga pushteti vendor. Një rrugë tepër panoramike, për vetë pozicionin ku shtrihet mbi kodër, dikur e shtruar me kaldrëm, por sot është katandisur si mos më keq, më tepër ngjason me një shteg kalimi për banorët e zonës. Rruga kalon përmes një komuniteti banorësh autokton dursak, dhe dikur shërbente si unaz për Durrësin, pasi lidhet me disa rrugë të tjera kodrinore që zbresin në rrugën kryesore Aleksandër Goga. Banorët shprehen se ndër vite kanë marrë vetëm premtime, por asgjë nuk është bërë. Ka qenë rrugë nacionale, mirë ka qenë rrugë e bërë. Ka qenë rrugë me të gjitha parametrat që ka pas rruga. Është lënë mazdore kaq vite rresht. Kaq vite rresht mirë këtu nuk është bën dorë. Ka ardhur zoti kryetar, ka thonë mirë ka 8 vjet rresht sot do ta bëj këtë rrugë, ka marrë votat, ka thonë mirë do të bëjmë rrugën, nuk e bëri rrugën. Erdhi pas 4 vjetë, 7 nëse nuk do bëj bashkëtet do bëjmë lektimia. Prap nuk e bën rrugën. Prap mori votat tu, jo ke mu, po ke në një. A kupton? Atëherë, kjo rrugë mieli po kështu. Nuk është gjinofi më i madh, siç është rruga Vilës, ka qenë kjo rrugë mjet kryesore. Kjo rrugë e pas lidh parku Renia, nga muzeumi, ka qenë shëtitore. Edhe kur vi puna, po e njëjta gjë. Po e njëjta gjë, po premtim vim do ta bëjmë. Kur do bëhet? Kjo u bën po disa vite. A është interesuar dikush nga bashkia? Po ja, nga bashkia sa interesuar. Çdo gjë shiko si është. Hip atë gropa, hip andej gropa, hip këtej. Të gjitha janë. A është interesuar dikush për ta ndryshuar këtë situatë? Dako e ka bërë atë. Çfarë u ka premtuar? Që do e japim shumë shpejt në Durrë do ta keni tha. Edhe dje që pashun atje ke Dako, ashtu ishte. Ani kështu nuk mahet rruga, ashtu vihet. Ju jeni e vjetër, si e mbani mend këtë rrugë? Këtë rrugë, ka qenë ma ka ditë, u prishë, ka ditë në prapë la. Ja prapë, kila ka morë qonin të morë dhe e të ka ditë. Se nuk u kaloj të kënejta. Do të ka ditët. A në kështë smahet. Onë si banor të Durrësit, si dursak që jemi, duam që të regulohet edhe kjo pjesë rrugë, se kemi të smurë, zvjen makina, jo prishet makina. Te duam neve që të regulohet. Ka në ardhë për herë, dhe regulojmë, asë gjë s'kam bërë, dherë tani. Vetë fakti të regon që s'është reguluar. Me degradimin e kësaj rrugë, deri në gjendin aktuale, ku ndodhet sot, po humb gradualisht dhe kujtesa urbane e Durrësit tradicional. Për këtë arsye, rehabilitimi dhe sistemimi i kësaj rruge jo vetëm do t'i shërbente një komuniteti të gjërë banorësh, por dhe do të rikthente një pjesë të historisë dhe identitetit të këtij qyteti.